Në qytetin e Durrësit, në mjediset e Klubit të Artit dhe Kulturës Sigal, është organizuar faza e fundit e simpoziumit të tretë internacional me takime me krijues nga Shqipëria. Në takim kanë marrë pjesë shkrimtarë nga Kosova, si dhe shkrimtarë e poet nga Belgjika, Franca, Rusia, Spanja, Greqia e tjerë. Qëllimi i simpoziumit ka qenë kryesisht propagandimi i letërsisë shqiptare në botë. Takimi organizuar si një orë përbashkët letrare. Edhe të ardhurit nga Kosova dhe nga Anglia, Franca, Spanja, por edhe shok të ndo me thanë të Durrësit, poetë dhe shkrimtarë, dikush edhe mund të flasin në i fjalë, po edhe të recitojmë, si kështu e kemi planifiku sot, si punë një orë letrare, të përbashkët. Unioni Shkrimtarëve është një shoqat kulturore që vepron në Kosovën, ka disa vite, do më ka 14 vjetë që jemi duke punuar në Kosovë, dhe qëllimi i Unionit të Shkrimtarëve është që letërsia shqiptare të njihet me letërsinë tjetër në botë, në Evropë, shemull, dhe kemi bashkëpunime me njerëzit, do më me shoqatën ndërkombëtare botërore të rrjetit frankofon, ku gjatë asaj kohës me ne ka qenë Ali Podrimi tani më i ndjerë, Ganixha Fukulli pashtu tani më i ndjerë, dhe ne kemi arritur që Ali Podrimes ja bëjmë një libër në gjuhën greke, shumë për herë parë Kosova ka një libër në gjuhën greke, që e ka shpërkthye, pastaj Ganixha Fukulli është shpërkthye nga Ministria e Kulturës në Belgjikë, domthonë me fondin e Belgjikës, dhe jemi gjithnjë duke u munduar që se unë mendoj dhe ne, Unioni i Shkrimtarëve, mendon se shqiptarët kanë letërsi të mirë fillt, mirë po shqiptarët nuk kanë depërtuar jashtë trevave shqiptare, sepse jemi gjithnjë duke u bërë, do më takimet letrare, i bëjmë ndër shqiptare. Ky simpozium është organizuar nga Unioni i Shkrimtarëve të Kosovës, mendimin e Ministrisë së Kulturës dhe Kuvendit Komunal të Prishtinës.